e atyre që kanë arritur sot nga të gjitha këta aktivitete. Si një provë të mjaftueshme për të. Nga të gjitha këta komunikime, edhe për kryesitet për publikun, të Sky ECC, 90% të statistikave i tregojnë që janë në pjesa e botës kriminale. Dhe komunikimet në ta nuk janë komunikime apo krime kibernetike, po janë krime tradicionale të grupeve të cilët merren me aktivitete të tilla. Pra edhe për vrasje, siç ishte rasti kuptova. Flasim për vrasje, flasim për përgatitjen e kushteve për vrasje, flasim për trafikim të lëndëve narkotike, flasim për shkëmbime interesash e tjerë. Por të gjitha këto fakte janë tronditse sepse po flasim për punonjës policie. Funksionar të lartë. Ju e keni lexuar dosjen zoti Softa, sa më thatë më herët. Ndalemi pak të kjo që në fakt të cekin me të drejtë edhe gazetarët edhe redaksia dhe regjia. Tek nofkat që përdornin me njëri tjetrin, sa e vështirë është të pikasësh se për cilin bëhet fjalë? Po them përveç Ervin Matës që dihet sepse të gjithë e njohin me termin boli, kam përshtypjen është ai. Edhe Ralbi Breçanit nofkën boli një dhe kishte një. Kush është Daja, Toni, Kuksi? Se kishte goxha nofka që përdorin me njëri tjetrin kur komunikonin dhe kam përshtypjen fakti që është dashur kaq shumë për të marrë këto masa që duhet thënë nuk janë të fundit për metamorfozën, metamorfoza do jetë një dosje që do vazhdojë shumë gjatë. Sa e vështirë është të pikasësh se kush janë personat për cilët bëhet fjalë dhe kush janë këta persona tani me nofka, një nga një, sa ke mundur të kuptosh. Kur zbardh një bisedë, apo një përgjim, ai që zbardh bisedën apo përgjimin fillon dhe flet. Nëse ka një emër, themi Fatjoni, shënohet Fatjoni. Nëse përthemi është ato nofka Daja apo Boli, shënohet Boli. Dhe gjatë kohës që zbardh një bisedë, sigurisht ndërthuren ngjarje dhe aktivitete. Edhe lëvizjet. Ti kupton kush është takuar me kë? Edhe lëvizjet, kryet, daljet. Po të shohësh për shkakun shumë dosje që vijnë nga përgjime qoftë edhe të huaja dhe kur kërkojnë ti zbërthejnë ata. Për shembull, A-ja i thot B-s, B-ja i thot C-s dhe ku ka emër thuhet emri. Dhe kur pyetet personi për të marrë një mendim, sikurse bëhet zbërthimi, themi nga gjuha që flet, kujt dialekti i takon, cilës zonë nga dialekti, grup mosha e personave që flasin, niveli arsimor që kanë. Pra të gjitha këta ndikojnë tek zbërthimi, tek ajo që ne shkojmë deri tek ngjarja. Emri i Danxhonit nuk është përmendur në asnjë moment, paktën në përgjigjet që unë disponoj. Sepse është shumë e thjeshtë, i hap sistemin policor dhe kush është personi i cili ka bërë kërkime në sistemin Teams për vëllezrit. Dhe i ka dhënë këtë lloj informacioni? Nela dhe ka dhënë këtë lloj informacioni, dhe shumë e thjeshtë, ashtu sikurse u zbulua, këto janë lehtësisht të gjurmueshme pastaj. Ndërkohë duhet të shtoj edhe pjesën kur teksa lexoja episodin e krimit, kushteve për vrasjen e vëllezërve Nela nga jo, ana... pa dal atje, të lutem, se dua vetëm diçka, të kërkoj ndjes. Dua edhe njëherë ta sqaroj dhe më korrigjo ku mendon që gabohem. Nga të gjithë urdhër arrestet, vetëm 4 janë arrestuar. Janë ekzekutuar, po themi, sepse të tjerët janë të arratisur jashtë vendit, mendohet kështu, pavarësisht se për zotin Mata thonë që mund të jetë në Tiranë, po nëse është informacion nëse që nuk ka hyrë me identitet të rrem, patjetër. Të arrestuar zoti Erzem Breçani, ish zëvendës drejtori i policisë i sigurisë në policinë e Tiranës, Dedan Gjoni. Po. Është gjithashtu shefi krimeve, ju më thati jo me këtë term. Për komisariatin numër 6, shefi seksionit në kombinat. Numër 1. Seksioni numër sepse ndahen krimet ndahen në seksione pra me zona të caktuara, po gjithsesi një post. Tani a jeti apo gërmizi nuk e di si duhet ta përdorim. Okej, ka dy, kështu që Bujar Gërmizi, emër i njohur i botës së krimit në Kukës dhe kam përshtypjen ky duhet jetë personi Kuksi, me cilit i referohen në disa raste në mos Gaboj. Kuksi shpesher mund t'i referohen edhe Ismail Zanelit, sepse edhe ai okay. Nga dhe Besmir Murati, këto janë 4 arrestimet e kryera. Këta takonin Erzen Breçani, no? Këta janë të tre. Po, që janë dhënë edhe në dëshminë e Nureddin Dumanit, sepse ka patur dhe një dëshmi më herët, pra Nureddin Dumani, në dëshminë e tij dhënë përpara SPAK si i penduar i drejtësisë, ka folur për takimet e Erzen Breçanit dhe për faktin që i ka dërguar një telefon Sky ECS që del dhe lidhet edhe me bisedat e bëra. Në rrëfimin e Dumanit kjo. Po, në rrëfimin e Dumanit dhe del edhe në bisedat e bëra në aplikacionin Sky ECS të zbardhura në dosjen e dhe çfarë thon Dumani për këtë? Na ka dhënë informacion Breçani. Unë kam dërguar një të pak të një pjesë që unë mundem të kujtoj tani, i kam dërguar një telefon Sky ECS të cilin e kam paguar unë, thot Dumani, Erzen Breçanit, i cili ishte në pranin me
ai jetin në Mosgaboj, në qytetin e Kuksit, ditën kur i ka dërguar telefonin. Si u krye arrestimi i Zotit Breçani? Atëherë, thua që ka qenë duke shkuar për të parë ndeshjen apo? Ka qenë duke shkuar drejt stadiumit Erol Benja për të parë ndeshjen Shqipëri-Faroe, po, dhe është arrestuar pikërisht në jashtë ambienteve të stadiumit Erol Benja, ashtu sikurse edhe Dedan Gjoni, në fakt në sy edhe të familjarëve të tij që ka informacion se cilët ishin forcat policore që arrestuan si u krye operacioni e hetimit. Byreja Kombëtare e Hetimit. Ka Byreja Kombëtare e Hetimit dhe ne kemi thënë edhe më herët që fatkeqësisht edhe Fationi besoi ma miraton këtë për ti faktit se ne jemi gjithkohës kontakt me policinë e shtetit, por në operacionet e fundit prokuroria e posaçme nuk po bashkëpunon më si dikur me policinë e shtetit ose të paktën nuk po jep informacion sepse jo rallëherë ka patur dekonspirime dhe për më tepër kur kemi të bëjmë sigurisht në bashkëpunim me forcat operacionale drejtorinë e përgjithshme po pa asnjë informacion se kush do të arrestohet. Në informacionin tuaj si u krye operacioni arrestimit që kanë arrestuar të paktën Breçanin.